Nderuar guvernator zoti Femi Mehmeti, nderuar zëvendës guvernator zoti Sokol Havolli, të nderuar gazetar, faleminderit që keni ndarë kohën për të realizuar vizitën në Biron Kosovar të Sigurimit. Si që dhe ju e dini, unë jam në muajin e katërt të mandatit tim si ushtues detyrë i drejtorit të Biros Kosovar të Sigurimit. Gjatë kësaj kohë, angazhimi im ka qenë maksimal për të menaxhuar BKS-n në kohën nëse mund të them më të vështirë që prej themelimit të BKS-s, ku si pasoj COVID-19 të hyra gjatë vite që e lanë pas, kanë rënë në masën prej me shumë se gjatë të 5%. Për ne, kjo ka qenë sfiduese, por me një angazhim të madh timin dhe të stafit tim, dhe këtu ja kemi dalë të menaxhim situatën. Gjatë kësaj kohë të shkurt, jemi munduar të bëjmë ndryshime që rritin efikasitetin dhe intensitetin e punës në Biron Kosovar të Sigurimit, por gjatë ditëve në vijim, na pret një punë e madhe për të zbatuar në praktik planin tonë të reformimit të tërsishëm të Biros Kosovare të Sigurimit, kjo është të synimi jem kryesor. E nderuar guvernator, edhe me tutje, shqetësimi jo në mbetet numri shumë i madhë i automjeteve të pasiguruara. Dëmet që këto i sjellin BKS-s dhe shtetit e kalojnë shumë mbi 3 milion euro. Ne po kërkojmë ndihmën e BÇK-s, por edhe institucioneve tjera që ta ushtojnë ndikimin e tyre për të ndalur këtë trend negativ. Ne ju jemi falendërues për angazhimin tuaj të drejtanishëm në këtë drejtim. Sipas të dhënave zyrtare, jemi vendi i parë sa i përket numrit të madh të automjeteve të pasiguruara. Gjithashtu, përkraja BÇK-s është më së e domosdoshme për procesin e antarësimit të Kosovës në Biron e Kartonit të Gjelbërt. Nuk po e zgjash më shumë. Faleminderit që keni gjetë kohë për të na vizituar për herë të parë në Biron Kosovar të Sigurimit. Fjala është për ju, zotë guvernator. Faleminderit ushtrues detyrë i drejtorit të Biros Kosovar të Sigurimit, të nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar zotë Basreku, të nderuar përfaqësues të kompanive të sigurimit, të nderuar të pranishëm. Pandemia me të cilën jemi ballafaquar ka marrë për masa globale në të gjithë botën, duke kshaktuar krizë shëndetësore dhe ekonomike të thuajse në të gjitha vendet. Ashtu si edhe në gjithë botën edhe Kosovë, masat e ndërmuara për të parandaluar për hapjen e pandemisë kanë ndikuar negativisht në aktivitetin ekonomik, gjë që ka bërë që kemi rënje ekonomike në Kosovë përkundër një vite të vazhdueshme që kemi pasur ndër vite. Pandemia sigurisht që ka goditur edhe industrinë e sigurimeve. Sektori sigurimit ndër vite nuk ka pasur performancë të kënaqshme. Për postë të tjera, sikur se kemi potencuar edhe më herët, një performancë të tillë është ndikuar prej disa faktorëve, prej të cilëve do të përmendem disa prej tyre, të cilat e kanë ndikuar këtë treg që të ketë një performancë jo të kënaqshme. Ndërto është tatimi në brutoprimën e shkruar 5%, pastaj kemi detyrimin ndaj kryqë të poshtë prej rrëth 1%, pashtaj kemi automjetit të pasiguruara që qarkullon në teritorin e Republikës e Kosovës. Dy prej këtyre çështjeve veç janë adresuar, çështja e tatimimit dhe çështja e kryqë të poshtë. Me që thatë, vitet e fundit vërejt një përmirësim i performancës e këti sektori, masët të ndërmuar nga ona e bankat qëndrore të Republikës e Kosovës, kanë rezultuar të jenë efektive në zvoglimin dhe kufizimin e shpenzimeve, duke marrë parasysh rënien e konsiderueshme të shpenzimeve të sektorit i sigurimit në periudhën e fundit. Pra, gjatë vitit 2020, kemi në rënje të këtyre shpenzimeve shprehur në përqindje rrëth 13% nëse krahasojmë brenda një viti. Gjithashtu, masat e ndërmuara nga Banka Qendrore e Republikës Kosovës do të vazhdojnë edhe më tutje. Në rënd të parë, për të mbajtur shpenzimet në kontroll, dhe në rënd të dytë, gjithashtu kemi edhe adresimin e çështës e modelit të kalkulimit të primit. Qëllimi ynë për të cilin jemi duke punuar me Bankën Botërore është që primit të kalkulohet në bazë të faktorëve individual dhe rrezikut individual për secilin policymbajs. Për këtë qëllim na duhet edhe një sistem i fortë informativ. Asetit e sektorit të sigurimeve që përfaqësojnë rreth 3% të total asetit të sektorit të sistemit financiar, në periudën vjetor 2020 janë shumë rreth 220 milion euro, duke shënuar një rritje vjetore prej 12.2%. Në ndërkohë, edhe mjetet ligurite kanë shënuar rritje të theksuar për rreth 15%. Detyrimet e sektorit të sigurimeve në fund të vitit 2020
janë në shumë prej 106 milion euro, të cilat krahasuar me vitin 2019, ka shënuar një rritje prej 7.8%. Është e rëndësishme që edhe kujteti i sektorit e sigurimeve, edhe këtë vetë ka shënuar rritje, si rezultat i kërkesave të BÇK-s për shtrim të kapitalit. Vlera e kujtetit të siguruesve në fund të vitit 2020 arritë rreth 60 milion euro, me një rritje vjetore për 26.1% krahasuar me fundin e vitit 2019. Aktiviteti i sektorit të sigurimit qëndron në nivelin e njëjtë sa i përket primit të shkruara broto dhe me një rënje të lehtë sa i përket dëmeve të paguara broto. Pra, gjithsej primit të shkruara broto në fund të vitit 2020 arritën rreth 100 milion euro, që janë ngjashëm me vitin 2019. Ndërkësa sa i përket dëmeve të paguara broto, arritën dikon rreth 46 milion euro, apo me një rënje të lehtë rreth 4%. Dhe kjo rënje është si rezultati i aplikimit masave kufizuese të lëvizjes në fillim të vitit të kaluar dhe masave kufizuese në mbrëmje, për çka edhe qarkullimi i automjeteve ka qenë me i ulët. Sa i përket Biros Kosovare të Sigurimit, kemi rënje të primeve nga sigurimi kufitar për rreth 48%, shumë e përgjithshme aktuar në vitin 2020 ishte për rreth 4 milion euro, ndërkësh në anën tjetër pagesa dëmeve arritën në 5.85 milion euro. Një problem tjetër që kemi diskutuar edhe më herët janë edhe fëmijët e pasiguruara, të cilat qarkullojnë për rrugët e Republikës së Kosovës, të cilat çdo ditë e më shumë e rrezikojnë jetën e qytetarëve të Kosovës. Të dëmtuar nga këto raste rezultojnë të jenë viktima, të cilat psojnë aksidente në trafik, si dhe vetë shkaktare të këtyre aksidenteve, të cilat me rastin e ndodhe se aksidentet nuk kanë të kontraktuar sigurimin e përgjësis për dëmë të shkaktura ndaj palve të treta. Si pas statistika rezultojnë se aksidentet me fatalitet në të shumë të e raste vinë kryesisht nga këto automjetet të pasiguruara. Nga mosrës sigurimi i automjeteve përveç humbjes të jetat të njerëzve dhe rizikimit të jetat të qytetarëve të Republikës së Kosovës, humbje materiale janë shumë të mëdha edhe për tregun e sigurimit, gjithashtu edhe për buxhetin e Kosovës. Për këtë qëllim, Qeveria e Republikës së Kosovës ka themeluar një grup ndërinstitucional ku marrin pjesë nga Ministria e Punëve të Brendshme, nga Ministria e Infrastrukturës, nga Policia e Kosovës, nga Biroja Kosovare e Sigurimit, nga Banka Qendrore e Republikës së Kosovës, të cilët sa jam unë ndjeni që ne kanë njoftuar ku në këtë grupë me pjesa zgjuratore avolli, kanë përgatit një plan dinamik të punës me qëllim që ta reduktojë numrin e automjeteve të pasiguruara. Ne e inkurajojmë Biron Kosovar të Sigurimit që të përkra maksimalisht këtë proces, e sidomos policinë e Kosovës, me çfarë do që është mundur, përfshirë edhe pajisjet teknologjike, me qëllim të automatizimit të kontrola të këtyre automjeteve. Gjithashtu Banka Qendrore e Republikës së Kosovës së bashku me Biron Kosovare, që në këtë rast ka qenë një marrëveshje ose një memorandum mirëkuptimi në mes të Biros dhe Qeverisë së Republikës së Kosovës, ku ne kemi qenë situatë ndërmjetësuese, kanë nënshkruar një marrëveshje për mbulimin e shpenzimeve, gjithsesi të tarifave, me qëllim që diasporat të mos paguajë polisa kufitare dhe shfrytëzoi rastin të përgëzoj edhe Ministrinë e Financave edhe Biron Kosovare të Sigurimit që kanë arritë që me sukses ta përmbyllin, ta realizojnë realizimin e kësaj marrëveshje. Sa i përket kartonit të gjelbër, kjo dinë që gjitha kushtet e cilat janë kërkuar për antarësim në këshillin e birove janë plotësuar. Një ndër ato kushtet janë katra që është ligji për sigurimin e detyrueshëm, tashmë që ekziston pastaj themelimi i biros, veç ka ndodhur qendra informative e sigurimit gjithashtu dhe themelimi i fondit garantues për 4 milion euro veç realisht që ka ndodhur. Mirë, po me gjithat, pas dorëzimit të aplikacionit për antarësim e kompetencuar disa herë për konferencat të ndryshme, ka ndodhur edhe një pengesë që Kosova mos tjetë antare në këshillin e birove si rezultat i mos antarësimit në kombet bashkuara. Përkundër shumë përpjekje të vazhdueshme nga ona jonë dhe institucionet tjera shtetërore për antarësimin e biros, ende nuk kemi arritë që Kosova të antarësohet në këshillin e birove, apo që të gjejmë ndonjë rrugë alternative me qëllim që ta eliminojmë pagesën e policave kufitare. Në të ardhmen do të punojmë intensiv bashkërisht me Biron Kosovar të Sigurimit, me institucionet shtetërore, që të gjejmë një zgjidhje me qëllim që bashkëtetarët dhe diaspora të mos e paguajnë policën kufitare. Po besoj që për më shumë sa i përket kësaj çështje,
ndoshta zënë zburatorë, nëse ka diçka, po drejtori i biros se sigurimesh. Edhe njështë për rastin të ju falenderoj. Falenderit, guvernator, falenderit ushtruesit të detyrës dhe gjithë drejtorëve të kompanive që janë prezent këto, por edhe medjave. Keni në dijeni që Banka Qendrore e Republikës Kosovës për një periudhë të konsiderueshme ka përgatit terenin e mjaftueshëm për të ndërmarrë një varg reformash në industrinë e sigurimeve, të cilat qëllimin përfundimtar e kanë në mbrojtjen e pasurisë së qytetarëve të Kosovës, sepse një policë e sigurimit e cila garanton dëmin potencial që mund të shkaktoni në trafik, garanton edhe pasurinë tuaj që të mos të ndiqet përmes procedurave gjyqësore. Në këtë drejtim, pajisja me policat të sigurimit domosdo e lehtëson edhe antarësimin e Kosovës në kuadër të kartonit të gjelbër. Me gjithë pengesat të cilat ekzistojnë të natyrës politike, si Bankë Qendrore së bashku me biro nuk do të ndalemi duke kërkuar alternative qoftë përmes ndonjë shteti i cili do të garantoj, ndonjë shteti mik të Kosovës i cili do të garantoj mbulueshmërinë e policës për Kosovë dhe rrjedhimisht e policave të Kosovës jashtë vendit, sepse ne shpesh po e ngrisim njërën anë të medaljes vizitat të diasporës në Kosovë, nërpo duhet të adim edhe koston e lartë që qytetarë të Kosovës paguajnë kur dalin jashtë vendit. Pra ndaj është e rëndësishme që edhe mediat të kenë në rol në këtë drejtim, duke e theksu rëndësin e që çdo automjet i cili është në qarkullim në territorin e Republikës të Kosovës të jeti pajisur me policë sigurimi, sepse për mesaj përveç se mbrohen qytetarët, e përgjegjshëm mbrohet edhe se cili qytetar tjetër dhe pasuria shtetërore në rast të mbulueshmërisë të se cilit automjet me policë sigurimi. Falënderit. Falënderit zonë zgjuar, nëse ka dikush një pyetje edhe vazhdojmë së pas agjendës. Kona? Po, Joana Zhunici prej portali Front Online. Zotë Mazriku, po më interesën me ditë i përmendet si shqetsim, do më thënë që mbetet në një darë të automjeteve të pasigurura. Qka jeni duke bërë aktualisht në këtë drejtim? Qka jeni duke punuar edhe për një të jeni? Unë e betëm po e ripotencaj ato që tha dhe guvernatori. Si pas marveshë që kemi në shku në fond të vërrilë dhe ka këtu me një gusht, njëra ndër pjesë e marveshë ka qenë që të formohet një grupë punus ndër qeveritarë që të zgjidhin zgjidhje për zgjidhjen e automjeteve parajsore. Në këtë drejtim, kryesimin e këtij grupi dhe ka Banka Qendrore, pjesëmarrëse Ministria e Punës Mëshme, Ministria e Infrastrukturës, Policia dhe Biroja. Aty ka ndryshime ligjore që vëllohen, mirë më ka edhe të pjesë propozime që të vazhdohet edhe me investime strategjike në drejtim të policisë së Kosovës. Besoj që shumë shpejt, ndoshta muaj më tani edhe rreth muajit të prill, ne do të ndalemi një konferencë për media me të rrugë për ato që kemi arritur, propozimet që kanë shkuar, ndryshimet që janë bërë, sepse aktualisht kemi mbi rreth 150.000 automjete të parajsura, që përbojnë 30-35% të numrit të përgjithshëm në Kosovë, e që ka ne duhet me punu që atë numër të ullim në masën për 5%, pas të ajtë vazhdojmë me forma alternative për me të dëni shteti mikë që të gjejmë zgjidhje për kartonin e gjelbër. Kjo është ajo, pra ndjerë shumë. Albulena nga gazeta e Funkare, Zotri Mazriku i përmendi halka që ndo për angazhimin kartonin e gjelbër guvernator, mi po si pas që është në rastin më optimal, kur mund të jemi pjesë kartonit të gjelbër, dhe kemi një premtim elektoral që do të hiqen komplet kartonit gjelbër për bashkat dhe toat. Në rastin si jemi pjesë kartonit gjelbër, sa sfidus është për kompanit të sigurimeve? Është një dhejvë, në një asnjë shtetë të botës nuk mund është me një pasirurit. Ajo që ka përbojmë një bashkërejshme Bankës Qendrore është që të ullin numërin automjeteve parajsore, të gjejnë forma alternative që edhe qytetarët e Kosovës të dalin lirshëm jashtë Kosovës. Ato janë pjesë e fushatës politike që unë nuk isha dashur më shumë, mirë po ajo që na kemi në autorizimi vetëm për përfasimin e lidhën me kartonin e gjelbër e ka ekskluzivisht Biroja Kosovare Sigurimeve. Për më shumë nuk... Ndërkohë një çështje tjetër, tek bartja e pronësisë, ligji për automjete, pavarësisht që është kundërshtuar nga avokati publik, qytetarët po vazhdojnë të ngarkohen me pjesën e sigurimit. Mandatin tuaj çka keni bërë për këtë çështje? E mira kësaj është që rekomandimi unë kam rri te avokati publik. Avokati publik më thënë që shumë shpejt kam dalë me një rekomandim tek të gjitha institucionet që në një kurzim i bërësimit automjetit të hiqet, bartja pronësisë të kthehet në mënyrë që ka qenë më herë, sepse kjo ndonjë ka lënë shumë prej 15 vjetore për ndonjë të qytetarëve,
Mirë po besoni që gjitha këto propozime janë të trajtuar në rrugën punës, edhe shumë shpejt do të kemi një ozim të ri për rrisin e automjeteve, ku ajo ozim parashe edhe pastimin e listave të vjetra, sepse ne kur thojmë kemi rreth 150.000 vetura, jemi të vërtetshëm që një pjesë e madhe tyre nuk janë në shapullim. Mirë po, bashkërisht, kur shkojmë në Bruxelles, në përsedrua, ta flasim me dhona zyrtare, statistika zyrtare, dhe jona është që të marrë vendimet e duhura që këtë numër ta zbresim në 5%. Prandaj shumë për pjesëmarrjen, ne kemi një agjend të vazhdim. Ajo që më thon për fond është që si ushtues të tyre, për aq kohë sa jam në biro, do ta keni të tjerën qenë hapur dhe do të mundohem që të jem 100% transparent.